timi biznesi të sukseshëm. Shumë shpesh është i ndërlikuar dhe i mundimshëm. Por me një ekip si ky, që rrin pas jush dhe biznesit tuaj, ju jeni definitivisht të gatshëm që të hyni lojën së madhe. Merrni kredi për biznese të vogla dhe bujqësi deri në 100.000 euro, me interes shumë më të ulët në treg, me 0% shpenzime administrative dhe mbi tërheqje të lejuar. Me këtë, automatikisht bëheni pjesë e konkurimit për të fituar njërin nga 3 çmimet prej 5.000 euro për stimulim të biznesit tuaj. Në partneritet me bankën më të suksesshme në Kosovë, fitoni gjithmonë. Raiffeisen Bank. Jeto më mirë.